Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Shkoi në Korçë për të festuar, 18 vjeçari jep fund jetës. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në qytetin e Korçës ditën e sotme, ku mësohet se një 18 vjeçar nga qyteti Durrësit i ka dhënë fund jetës. I riu është hedhur nga kati 9 i pallatit në zonën e terminalit, transmeton Shikopik News. 18 vjeçari kishte ardhur në Korçë për pushime me shokët e tij dhe kanë marrë një shtëpi me qira. Por pasi kishin pirë me shokët dhe kishin festuar, 18 vjeçari është hedhur nga kati 9 i pallatit dhe ka humbur jetën. Policia ka shkuar në vend ngjarje për të zbardhur shkaqet pse i riu mori këtë vendim kaq të rëndë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.